Kontrolli i vazhdueshëm në të gjitha subjektet tregtare dhe rritja e numrit të inspektimeve në terren në bazë të një plani pune të mirë koordinuar garanton standarde më të larta në cilësinë dhe sigurinë ushqimore për konsumatorët, ku në fokus të punës janë kryesisht njësitë me bazë më të madhe risku. Fokusi jonë do qëndrohet dhe është e përqendruar sidomos në produktet me origjinë shtazore, produktet e mishit, produktet e qumshit dhe në produktet të vela, të cilat kanë dhe në riskun më të lartë e trajtuar nga ana jonë. Ishte një rësi e parë që u vu nga drejtoria e përgjithshme dhe nga drejtori, e filmosur kjo nga ministri, e cila do bëhet një shpërndar në 12 muaj të vitit, e cila do jetë fokus i punës tonë për vitin 2015. Për të rritur në sa më shumë sigurinë dhe standardet e konsumit të ushqimeve në qarkun e dorësit. Mëtej në fjallën e ti, drejtori Murto shprehet se në punën e institucionit që i drejton, konsumatori mbetet primar duke kërkuar një bashkëpunim akoma më të ngusht për të arritur në ato standarte ku garantohet plotësisht cilësia dhe siguria e produkteve ushqimore për konsum. Konsumatorët të cilët konsumojnë këto produkte të përditshme në gjithë qarkun ton, të jetë partneritet me ne, për çdo pa rregullsi, për çdo pa ushqim që nuk përgjigje standardeve të duara të denoncojnë pranë drejtorisë tonë, pranë numrit jeshil që është në drejtorinë e përgjithshme të AKU-s me numër 0875-75 për çdo lloj problematike që kanë, sepse është e gjerë dhe është fokusi ushqimit është i përditshëm për të gjithë ne si konsumator. Prania inspektorëve të autoritetit kombëtar të ushqimit në terren ka ardhur gjithnjë në rritje, ku vetëm në 2 muajt e parë të këtij viti janë kryer mbi 400 inspektime në të gjithë qarkun e dorësit.